Gjerasin falenderoj gjithë ekipin e Spitalit Ushtarak për ndërhyrjen e menjëhershme në sallën e operacionit dhe sikurse jam njoftuar nga drejtoresha, nga Eklira dhe nga mjekët, rreziku për jetën shpresojmë që ka kaluar. Dhe natyrshëm sapo është përfunduar le të themi pjesa më e vështirë e operacionit, por do të vazhdoj të jetë nën kujdesin e mjekëve edhe për orët në vijim, deri kur të zgjohet pas ndërhyrjes kirurgjikale që ka pasur. Dhe ndërkohë që një gjë është e sigurt, se ky guxim i madh për të goditur me armë një punonjës policie dhe për të mos u bindur urdhrit të policisë, do të marrë një goditje shumë të madhe nga ana e policisë shtetit. Jemi duke bërë gjithçka. Dinamika e ngjarjes. Besoj që ju jeni njohur gjithë me njoftimin e policisë shtetit, sikurse jam njohur dhe unë. Pra bëhet fjalë për kontrollet vazhdueshme të reparteve të ndryshme të policisë shtetit. Në rastin fjalë të repartit Shqiponi, apo jo drejtor, ku punojësit e policisë kanë pikasur një person të dyshimt, janë vënë në ndjekje të këtij personi për shkak të sinjalizimeve për mbajtje pa leje dhe ky person nuk i është përgjigjur pozitivisht thirrjes punojësit të policisë për ndaluar. Besoj duhet të ketë tentuar të largohet. Punojësit e policisë e kanë ndjekur dhe ky ka reaguar me armë ndaj punojësve të policisë. Unë kam thënë shpesh, por sot nga Spitali Ushtarak dua ta përsëris që ky guxim për të kundërshtuar me armë punojësit e policisë do të marrë nga ana e policisë përgjigjen më të fortë dhe thirrja ime për personin apo familjarët personit, dhe dua ta ndaj me ju informacionin që personi është identifikuar, është të dorëzohet më njëherë. Ndryshe, pasojat do të marrin vetë. Faleminderit shumë Spitalit Ushtarak, ka përballuar gjatë këtij sezoni një numër të konsiderueshëm, ndërsa prisnim në minutat dhe çastet informacionin, kam pasur mundësinë që nga drejtoresha e spitalit njëm me punën intensive që kanë edhe në këtë moment që flasim, dhe shumë faleminderit dhe për kujdesin që po tregonin ndaj efektivit ton policisë. Faleminderit.